Nga vrasjet e derit e kdjegje e makinës një efektivi policie, të ngjarje të rënda kriminale kanë goditur Shkodrën vetë muajt e fundit, disa nga të cilat mbeten pa autor në tryezat e policisë e prokurorisë. Zëvendës Ministri Brendshëm Besford Lamallari u shmang mendarjen e detyrave kur u pyet për situatën kriminale në kryeqendrën e Veriut. Nisë sigurisht organet kompetente kanë detyrat e tyre të përcaktuar qartë. Ne kemi detyrat tona në monitorimin e situatës dhe performancës e tyre. Por a i bënd dëm kjo eshtje institucioneve, interesit publik. Në këtë pik, zëvendës ministri e ka një përgjigje, duke marrë si shembull para arsit në këtë detyr. Dëmdo e bënte kur ai modeli vjetër i zëvendës ministrit me kubure, që sile si policë. Sot, ky modeli i ri... A i kërkon që të mos përdoren etiketime të rëndomta që Shkodrën apo qytetet të tjera të Shqipëris krahasohen me zonat të caktuara në Evropë. Krahasohet Shkodrën me qytetet ndryshme në konotacion negativ, i bën dëm, në mënyrë vicioze i bën dëm qytetarëve. Lamallari ishte në Shkodër për të monitoruar ecurinë e procesit të dhënjes së shërbimeve online për qytetarët, por aty u shmang pyetjes mbi lulzimin e fenomenit të zgjurave të aplikimit privat që kanë në përdorim të dhënat e qytetarëve. Struktura shtetore janë të caktuara nga ligji, qoftë policia shtetit, qoftë organet e prokurisë që ndjekin hetimet, por ka edhe sigurisht media rolin e saj për të sjellën vëmendje raste të tilla.